Policia e shtetit ka intensifikuar operacionet kundër kriminalitetit gjatë muajit janar, duke finalizuar 107 operacione në gjithë vendin dhe duke vënë në pranga 498 persona të dyshuar për vepra të ndryshme penale. Operacionet janë zhvilluar në bashkëpunim me prokuroritë si dhe me partnerët ndërkombëtar, Europol dhe Interpol, me fokus luftën kundër narkotikëve, armbajtjes pa leje, trafikut të armëve dhe drogave, krimeve ekonomike dhe parandalimit të ngjarjeve kriminale. Sipas policisë, 17 nga operacionet janë realizuar në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, duke goditur rrjete kriminale globale dhe duke arrestuar persona në kërkim, disa prej të cilëve kishin falsifikuar identitetin për t'u shmangur drejtësisë. Gjatë muajit janar janë sekuestruar 186 kg kanabis, 3 kg kokain, sasi heroine dhe ekstazie, mbi 3800 bimë dhe fidan kanabisi, si dhe mjera pajisje elektrike për kultivim në ambientet mbyllura. Gjithashtu janë sekuestruar 41 armë zjarri, 21 armë gjau sportive, granata, municion luftarak, automjete të trafikuara, para kesh, ora luksoze dhe asete me vlerë miliona lek të përfituara nga veprimtaritë kriminale. Policia ka zbuluar disa ambientet mbyllura për kultivim narkotikësh në disa qarqe të vendit, lokale dhe kazino ku shitej drogë, si dhe magazina me madhra të kontrabanduara. Janë goditur grupe kriminale të përfshira në trafikun e armëve dhe drogave të forta. Gjithashtu janë parandaluar disa ngjarje të rënda kriminale, përfshirë raste të shtesëve të armatosur, konflikte me armë zjarri, si dhe tentativa për trafik droge dhe parash të padeklaruara përtej kufirit. Policia njofton se janë zbardhur disa vrasje dhe plagosje, ndërsa hetimet vijojnë për rastet mashtrimeve kibernetike, për të cilat janë zhvilluar edhe fushata sensibilizuese. Në fushën e rendit rrugor janë arrestuar 197 drejtues mjetesh, shumica për drejtim mjeti në gjendje të dehur. Janë pezulluar mbi 200 leje drejtimi dhe janë vendosur mbi 93.000 masa administrative për shkelje të kodit rrugor. Ndërkohë në pikat e kalimit kufitar janë evidentuar raste të kalimeve të paligjshme, dokumente false dhe raste trafiku. Policia e shtetit bën me dije se strukturat e saj do t'i vijojnë kontrollet dhe operacionet në bashkëpunim me partnerët kombëtar dhe ndërkombëtar, ndërsa u bën thirrje qytetarëve të denoncojnë çdo paligjshmëri në numrin pa pagesë 112.